Megi Pojani është një ndër konkurentët më të komentuara, mirë po në puntatën e radhës të Dancing with the Stars, ajo do të kërcejë me dy personat e saj më të dashur. E gjeni dot për këpo flasim, pikërisht për dy motrat e saj, Ina dhe Marsi. Vajzat madje kanë postuar pamje dhe video nga prova dhe besojmë se performanca e tyre do tjetë bombastike dhe shumë e komentuar, ashtu si kurse është dhe vetë Megi. Konkurentja e Dancing with the Stars, Megi Pojani, ishte eftuar së fundmi në një intervistë të bashkë me balerinin e saj, Jurgenin. Të dy, ata kanë treguar për vështirësit në emision dhe për më tepër që meritojnë fitore si pas Megit.